Në kuadër të ditës së parë të vitit të ri shkollor, këtë vit ka filluar edhe me zbulimin e mbrëmjeve të dy shkollave, atë Lek Dukagjini që ishte dhe tashmë shkolla tjetër me emrin e heroit Gani Saramati, ku me këtë rast kryetari komunës tha se sot ponderojmë edhe figurën e madhe të dëshmorit të kombit Gani Saramati, i cili me këtë rast ra në altarin e lirisë që ne sot ta kemi këtë liri. Ndërimi për dëshmorin është nderë, që së fundmi po e mërtohet një shkollë me emrin e këtij dëshmori. Ne disa vite kemi iniciuar procedurat për ndarjen e dy shkollave, domthonë Lek Dukagjini si një shkollë i cila ka mbi 2000 nxënës, ku paralelet 1 dhe 6, domthonë parafillorët edhe deri në klasën e 6 do të vazhdojë me emrin Lek Dukagjini, ndërsa shkolla e mesme Ult, e cila faktikisht nga 6 deri në 9 është në këtë ndërtesën tjetër, ka marrë emrin e ri, domthonë janë ndarë dy shkolla tani e mbër. Njëtë është edhe tek shkolla Abdyl Frashi, ku do të shkojmë mas kësaj shkolle. Në këtë aspekt, unë së pari i uroj nxënësit të mësimdhënësit për faktikisht emërtimin e ri edhe ndarjen në aspektin edhe legislativ, edhe në atë aspekt Gani Saramati ka qenë një nga dëshmorët e operacionit Shigjeta, një ushtari UÇK-s i cili la jetën për lirinë tonë, prandaj do ta përkujtojmë gjithmonë edhe tani edhe me emrin e shkollës. Në këtë aspekt falenderoj familjarët për mirëkuptimin, nga se këto procedura zakonisht marrin kohë, nga se shkojnë nëpërmjet ministrive, edhe në fund, domethënë për këtë vit shkollor u aprovua kjo, dhe si thash e kemi me emërtimin e ri. Në të njëjtin kohë ju e dini se si komunë e Prizrenit ne kemi bërë platformën eduprizren.net. Kurse për këtë emërtim kanë folur edhe drejtoresha arsimit Gjemile Vezgishi si dhe drejtori i shkollës. Sot u ndjen të nderuar për këtë emërtim të shkollës së tyre që mban emrin e një heroi të kombit. E vizitave të shkollave që kemi bë. Këtë vit është pak më ndryshe në shkollën Lek Dukagjini, tani më shkollën Gani Saramati, ku jemi këtu për përurimin e emrit të ri të shkollës Gani Saramati, ku janë bërë të gjitha përgatitjet dhe tani e tutje kjo shkollë dhe të quhet Gani Saramati. Në komunën e Prizrenit kemi dy shkollat të cilët kanë emrim të ri dhe janë respektuar të gjitha procedurat. Në fakt, procedurat për emrimin e shkollave janë kryer që nga shkurti i vitit 2021, mirë po si pas legislacionit në fuqi, shkollat fillojnë së funksionuari me emër të ri të shkollës që nga një shtatori, që nënkupton që nga sot shkolla fillon me emër të ri. Kështu që i përgëzoj shkollën, nxënësit, mësimdhënësit dhe familjet dhe familjen e heroit të Kosovës Gani Saramati. Emërimit të shkollës Gani Saramati, pra shkolla mesme Ult, të pagëzohet Gani Saramati, ku nxënësit prej klasës 6 deri në klasën 9 do të ndjekin mësimin në këtë shkollë bashkë me mësimdhënësit. Përndryshe, dihet se dëshmori Gani Saramati ka dhënë jetën për liri me 31 maj 1999 dhe një shenjë të respektit dëshmorët të paktën nga një emrim, mos t'i harrojmë rrugët, shkollët, sheshet, qerdhet, t'i pakëzojmë me emrat të dëshmorëve. Falenderojmë familjen Saramati, falenderojmë kryetarin dhe drejtoreshën e arsimit për kontributin që kanë dhënë për realizimin e këti projekti. I biri i dëshmorit me këtë rast ka falenderuar gjithë të pranishmi si dhe struktura tjera të cilat kanë ndihmuar që kjo shkollë të mbaj emrin e babait tim, ka thënë ai. Sakrifica e babait ton, por edhe të gjithë dëshmorëve. Sigurisht se duke kujtuar të kalurën, mund të ndërtojmë një të ardhme më të mirë. Dhe doja të falenderoj të gjithë në mend familjes që dhanë kontribut për realizimin e këti projektit, si dhe mësimdhënësve dhe mësimdhënësve të juroja shumë suksese në procesin e arsimit edukativ. Gani Hamdi Saramati, lindur në vitin 1968 në Petrov të Prizrenit. Ai la jetën e tij si mërgimtar, zgjodhi rrugën e vështirë për të ndershmërisë dhe krenarisë shqiptare, të lirisë dhe bashkimit kombëtar.